Dhe këtu po flasim për problematikat në Shqipëri. Problematikat në Shqipëri. Pra politika jashtme, si mund ta ndihmojë Amerika Shqipërinë. Por është edhe diçka që duhet ta përshëndesim sepse po shikojmë fëmijët e gaspe të mijët, vëllezërit ose motrat tuaja që ose të gjithë shqiptarëve që kanë lindje dhe po shkollohen nëpër vendet e Evropës edhe të botës në Amerikë kudo. Është vetëm çështje kohe, nuk është se a do bëhen. Është çështje kohe se fëmijët gjithë shqiptarëve do arrijnë në një detyrë ku ata do kenë shumë fuqi në dorë për me ndryshuar gjëra në Shqipëri edhe kudo nëpër botë. Interesante kjo pjesa që preke, se ndoshta ndikimin përveç se mund ta kenë nga larg, ndoshta mund ta kenë ndikimin edhe duke qenë prezent atje. Mund të vijë një frym ndryshe, po mendoj që gjithë kasta politike ekzistenciale duhet të shërnjosej që të ndodhte ndonjëherë. Unë ja thash edhe Franit sot, thash kur shkojnë fëmijët tanë në Shqipëri që s'kan asnjë lloj lidhje me politikën shqiptare. Ndoshta atë është demokracia vërtet. Do të jetë demokracia vërtet, po do dalim prapë te fjala e Franit. Pse çan as përkasin ne kur të hymë në Shqipëri? Pikërisht ligji. Çarhelmi. Ne s'kemi ligj. Ne kemi ligj, po se zbatojmë. Nuk e zbatojnë vetë ata. Aty të thotë mos pi duhan e pin politikani pin duhan aty. Ai në parlament bërdet për ditë atje mos pini duhan thotë. Për vetë e pin. Që e thyn ligjin nga kryeministri deri ke më i vogli. Pra ligji është ajo që ti në Kosovë, ti shim Kosovë. Në Kosovë ka ligje, ka çdo lloj sistemi është shumë më ndal se në Shqipëri. Është fatkeqësi. Nuk e di për Malnezi, po e di që në Kosovë kam pa dhe kam lidhje të mira shumë. Ka shumë sistem më të mirë në Kosovë se në Shqipëri. Është për të ardhur keq. Sepse ti shife, qeveria për një deputet bjen qeveria në Kosovë. Kurse këtu ke dy kryeministrat, njëri një qeveria ka në burg edhe nuk bjen qeveria. Po s'ka rëndësi se kush e merr. Ore, qeveria nëse nuk bën ta një herë në 6 muaj ta ndrosh. Më i mend ka thënë Donald Lu, ish ambasadori amerikan. Ka thënë herë në Rrëshën mirë ditë, tha nëse qeveria tha nuk bën punë, tha ju studentë duhet qohet ta rrezoni. Pra nuk qohet kush ta rrezoj, janë mësuar, janë brymos shqiptar me atë po jam mirë për vete unë. A kur të vije vezat e ti, u bën nami. Ja, pas të del për zot maj. Në vitin 90, po. Kryengritje, po në këto vite në fakt duhet ta kishin një revolt shqiptar. E kanë pas disa herë shqiptar, studentat sidomos. Po këta e shuin direkt me atë pompën e zjarr fiksës, sa qohen studentat bu me shuin. Se njënin këtu, tjetrin atje dhe ato. Mendoj ju që e keni arritur sistemin paraardhës, se unë jam e vogël dhe nuk e kam arritur. Mendoj që kur është revolta aq e madhe, por dhe shqiptarët bien pak në gjumin letargjik, siç po thonte zoti Fran, shumica duan të gjithë të jenë drejtora, të kenë këto pozicionet e larta, nuk duan të punojnë. Ata njerëz që duan të punojnë e gjejnë mundësinë dhe në Shqipëri unë kam raste konkrete që punojnë. Problemi qëndron që secili e gjen, sikur se thatë dhe ju shumë bukur për rrugën para shtëpisë, secili e fillon nga vetja e tij. Nga vetja e tij. Duke filluar ndryshimin nga vetja, presim që ta japim shembull dhe në komunitet, të lagja ku jetojmë, të shkolla ku shkojmë. Nëse do vijojmë të bëjmë këtë statusin e të fortit, statusit që nuk duam të punojmë, statusin që jemi të gjithë të famshëm, se shqiptarët të gjithë po duan të bëjmë të famshëm, nuk mendoni? Kjo është një tjetër tematik. E di ku është ndryshimi që nga protestat e 90-s që the ti, me protestat që janë tani. Po ta lidh unë avash avash. Vajta me një shok, para 4, ma shumë, mund të jetë 10 vite tani, vetëm me ble një makinë të një showroom, diku jashtë Londre. Edhe, tha, nga jeni, thash, shqiptar. Thash, shumë bukur, tha. A mund të bëj një pyetje? Tha mu, po, thash, pa tjetër. Pse jeni kaq gjak nxehtë, tha ju shqiptarët, tha. Pse tha nuk mendoni, tha, për pasojat mrapa, për shembull, vrasjes, therjes, diçka që bën një poshtësi, tha, pse nuk mendon, tha, ju jeni shumë gjatë, nuk e merrni parasysh asgjë. Tha, shiko si puna. Edhe po ta kthej prap. Ne kur erdhëm në fillim në Angli, ne ishim kështu, t'ia thosh dru me pre. Po capital letters, dru me pre. S'kishim kishim shku deri në Greqi, po Greqia është mazi se Shqipëria sot. A kupton? Ekonomikisht është shumë. Po, ekonomikisht është. E marrë me Shqipëria. Shqipëria është dru me pre. Greqia, më fal. Greqia është dru me pre. Është humje kohë të rish në Greqi. Edhe ne erdhëm disa nga Greqia, disa që vajtëm në Londër, disa erdhëm nga Shqipëria. Unë erdha nga Greqia sepse
Greqia s'kishte vlerë fare. Edhe vajta në UK, edhe shkëlqyshëm ndryshe. I thash, ne s'kemi as i gjo me hup. Për shembull, nëse unë therem me Gasprin, pritë zot Rozikun, atëherë e flas, ne s'kishim, unë s'kisha lek, s'kisha shtëpi, s'kisha punë, s'kisha asgjë me hup. Pra, në 90-ën ne kemi dalë në protesta se s'kishim asgjë me hup. Nuk humbisnim asgjë. Ndërsa tani në Gaspër, ti e di shumë mirë, ai studentja ose studenti në Tiranë, nuk dhe, ose në Firë, ose në Elbasan, ose kudo që janë, në Shkodër, nuk del në protestë, sepse mama i punon bashki, tezja i punon qeveri, halla edhe ja heshin nga puna. Po, atëherë kështu do mund ta zhbëjmë, sepse nëse do shohim vetëm interesat personale, po flasim për interes komunitar, interes qytetar, interes shtetëror. Edhe atëherë ishte interesi shtetëror, u bën të gjithë bashkë. Nëse s'bëhemi gjithë bashkë, nuk do ndodhi. Nuk bëhemi gjithë bashkë, sepse ty ta heqin mamin nga puna o zhoj. Këti ja heqin gruan nga puna, po donin protestë. Po, a nuk mendon që kjo tregon që ne jemi zot. Për me gjetë një vend pune me nxjerr një rrogë, ne jemi zot, për atë jemi brymos që ne o do të punojmë shtet o s'ka. E tha dhe kjo, do ta marrësh një rrogë fal, po jo. Ti do të gjesh mënyrën që të krijesh një vend pune për vete, që të nxjerrësh një rrogë pa ja shtri dorën qeverisë. Qeveria ashtu të don ty, që ti jesh sa më i varë, ti jesh i varur nga ai, edhe ty të tërheqi për hunde. Pra ne do të zgjohemi edhe të shohim të mirën që po na e merr dikush në Shqipëri. Do zgjohemi, pse t'ja falim, po ja falim. Ushit deti, ushit kjo, ushit ajo, si ushitim të, kush i shiti? Kush ka pyeti kë njëri? E pyeti popullin. Pra ky popullin se ka, si thon pleshtë e vjetër, se ka më tefter fare. Pra vota është e shenjtë. Për një votë ti mund ndryshesh gjithçka. Unë kam pa njerëz vet atje, të tregova më parë që kam qenë i përfshim, për çdo votim kam qenë aty. Edhe ju thoj, ore, vota jo mos e shit votën. Më vërtet je në hall sot. Po mos e shit votën për 50.000 lekë. Se ti po dërgon dikan në parlament e në qeveri për 2.000 lekë vjetra në mujt. Se ka që i bjen 50.000 lekë, 4 vjetë, 28.000 lekë i takon. E të prejnë 2.000 lekë pra për mandatin tjetër. Mos e shit veten përjardhin të familjes tane, po e hedh poshtë. Të ardhmen e fëmijëve tu, po e hedh poshtë për një shitje vote. Ti kujton që ajo votë nuk ka vlerë, po ka vlerë. Ka vlerë vota jote edhe imja një lloj si një politikanin Tiranë. Pra vota është e shenjtë edhe vetëm me votë edhe duhet votosh njeriu, siç e thash edhe më parë, që ka një vizion për vendin, për vendlindjen, për infrastruktura që është numër 1 në Shqipëri që duhet bë. Pra, nëse nuk ke infrastrukturë, ti nuk mund të zhvillosh një turizëm. Se nuk të vjen turisti i huaj. Ai vjen e humb maleve. Si do humbi, ai si do gjej? Besoj që i rikthehemi faqeve të librit po njësoj, nëse do vazhdojmë të hapim dhe të mbyllim të tema. Në përmbyllje, se kemi ardhur në fund të minutazhit, çfarë mesazhi do të kishit, vlen për të dy ju zotërinj, çfarë mesazhi do të kishit për shqiptarët e diasporës, kryesisht ata që na ndjekin, kryesisht komunitetin e Michiganit që është shumë i madh, Amerika e Veriut në përgjithësi ka shumë shqiptar. Do të kishit një mesazh konkret që absolutisht edhe diasporën e Europë, edhe Anglia ka shumë shqiptar. Cili do ishte mesazhi, se tani mendoj që të gjithë shqiptarët që janë larg i dinë të gjithë problematikat atje, prandaj dhe janë larguar. Një mesazh më shumë se sa ta shtojmë atë gotën që është plot dhe po derdhet, një mesazh që ta paksojmë pak gotën. Mesazhi mendoj unë është shumë i thjeshtë për gjithë shqiptarët e Michiganit dhe të Amerikës, ta vazhdojnë, ta suportojnë Alp TV-n USA, se nëpërmjet këtij mesazhi mbahet gjallë edhe televizioni, me sakrificën që kanë bërë deri më tani, ta vazhdojnë ata dhe ne të gjithë bashkë, që me anë të pyetjes tane, çfarë mesazhi ke, ne mund të flasim me një tjetrin, por nëse nuk i kemi kamera, si do t'ja përcjellim mesazhin. Kështu që duhet ta suportojmë Alp TV-n USA dhe të ngrim zanin për Shqipërinë tonë. Edhe amanet mos e shitni votën. Vota është e shenjtë.
Qëse e shqit një votën, Shqipëria do shkojë prap rroko puj, si kanë pa thënë vjedrit prap. Po në qëse ne e vlerësojmë votën, ne do kemi ligj, do kemi drejtësi, do kemi infrastrukturë, do kemi të gjitha. Se po e shqit e votën, ti nuk ke mundësi ti kërkojsh llogari asnjëj politikani. Po në qëse nuk e shet, ti ke të drejtë mi kërku llogari atij njeriu për gjithçka. Edhe ta hedhë shikosh pledhë sikur po ndodhen në për vende të tjera. Ai është mesazhi im, mos e shit votën. Dhe ju, zoti Fran, do kishit një mesazh? Unë përsa i përket televizorit i bashkohem mendimit të Gasprit, se është ju jeni fjala e popullit që transmetoni ato që ne flasim dhe që shumë njerëz duan t'i dëgjojnë. Edhe një diçka që është shumë e rëndësishme që dua t'i bëj lutje gjithë komunitetit shqiptar në gjitha trevat kudo nëpër botë. Amanet edukoni ato kalamaj, edhe pse të rrim pa bukë për veti, edukoni ato kalamaj në mënyrën më fantastike të mundshme që nesër ose në një të ardhme shumë të afërm të shikojmë një kongresmen shqiptar, 2-3 pse jo edhe më shumë. Në Angli të shikojmë një deputet MP, që si thonë ata, që të kemi të përfaqësohemi në të gjitha hallkat e qeverisjes në përbot ku ne jetojmë, sepse nuk do ndjehe, për shumë, nëse djali i Gasprit apo vajza e Gasprit bëhet deputete ose kongresmene, nuk ndjehet vetëm Gaspri krenar, ndjehem edhe unë. Po ndjehemi të gjithë krenar. Pra, investoni në edukimin e fëmijëve, sepse këta janë e ardhmja jonë, që të bëhen me shkollë e të bëhen dikushi. Edhe ju lutem mos e humni shpresën ke Shqipëria e të shqiptarët që janë atje, sepse jo të gjithë janë të korruptuar, jo të gjithë janë mashtruesa, jo të gjithë, mos i shikoni të gjithë me synin e këtyre politikanëve që kemi në parlamentin shqiptar. Pra, mos e humni shpresën tek populli i thjesht shqiptar. Mirë, mesazhe shumë të bukura të dashur miq, besoj që ju e ndoqët të gjithë intensitetin që pati intervista me pyetjet që nuk mbarojnë në fakt për Shqipërinë, si për shqiptarët që kemi lënë atje pas, edhe për të gjithë ne që jemi larg. E rëndësishme është që Shqipëria është një vend shumë i bukur, me njerëz që duan shumë, dhe derisa të ekzistojnë shqiptarët, do ekzistoj, se për politikanët do kishte vdekur me kohë. Unë kështu do ta mbyll, do falenderoj edhe një herë dy zotërinjtë të nderuar që kisha sot. Faleminderit për ftesën, për mesazhet dhe për kontributin që jepni secili respektivisht. Ju uroj suksese në punërat tuaja dhe në familjet tuaja. Faleminderit. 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 Natë mirë, ritakohemi herën tjetër.